di të është ja janë të fushë sajnë cërëve, në nësë si zjetë, nuk e di. Po, cilat janë ato të stinës që piqen tani, që kanë kohën tani? Po, gjitha janë këta të shimë me këtë kohë, domate, speca, gjitha. Shumë për të gjanët, bamje, gjitha. Unë pysë duhë bio, po nuk i një. Këto rrejnë, sënë janë bio dhe kur marë një kokër domate, për shemë, janë të kuqe për mena, po të kuqe janë, thotë. Kur i hapë, krejtë basë. Jeshile. Jeshile, e kanë delin që s'ka burë nane me shtypë. Kështu që nuk dina, se ta në bio sënë janë. Po hajde je e kusha bia. Qa të temun e shkrita, vetëm bia shka të mund jenë bia. Edhe specat bia. Po për domatet? Nuk janë. Si janë domatet fare bia? Pse? Po pëse se brënda kanë ato si të bardha edhe janë si dru. Nuk hahen. I marim në leqin gjelë të bëhen fare njerë. Po dhe këshu nuk hahen. Salat njerë nuk hajtë. Nuk përtypet në shumë.